për shëndetja dhe, dhe si që premtova, do të cilojmë me pëtja dhe përgjigje. Pëtja nga ju që më ndishtëni dhe që do një më shumë të mësoni për vetën të uaj, për dashurin që është brenda jush, për mrekulit të cilat mund të shfaqni në këtë planet të bukur ku ne jetojmë. Atëherë të shohim pëtjen e parë, e cila më ka artë në e majlë, Për shëndaj ja e dashur mi mos, jam ja zakonisht e lumëtur që ti egziston dhe në ndimonaj që shumë. Unë kam një përëtje për ty. Ka ko që kam fillu të letzoj për mendimin pozitiv, por vetëm para 5 muaj kam fillu të dëgjoj dhe video të tua dhe mendoj që kam kuptu shumë gjana, por nuk e di sa ko duhet që të filloj të besoj edhe më shumë në vetën time. Falimin dhe e dashur. Atëherë, në kjo është mrekullushme e dashur që më ke bërë këtë pyetje, sepse është një pyetje që me të vërtet në pjesën më të madhe të kohës më bëhet mua, dhe përgjigjja është kjo. Ëh, suksesi është vendim për Matej. Dhe përderisa ti ke vendosur që me të vërtet ta ndryshosh jetën tënde, kjo është vetëm që është që kohë, kur ti me të vërtet do të ndjesh dhe do të manifestosh gjithë shka që ti do. Unë të të sugjeroja që të vazhdoje, të lezoj, lezoj libra të mrekulluashëm nga njerës të cilët e kanë kaluar jetën dhe para në librat të tyre për vojën e tyre, të të gjoja video të vazhdimisht të cilat janë të shumë të në Youtube, të lezoj statuset që unë i ndaj vazhdimisht me ju, ka 7 vite që undaj statuse dhe nëse kthehesh dhe i lezon të gjitha, me të vërtet do të jetë një eksplodim mendje për ty gjitha jo periude jetësime dhe ndryshimit tim, do të vërrejsh aty qëto gjë që unë kam bërë për të ndryshuar jetën time dhe do të ndimoj shumë në arritjen e asaj që ti do sepse në momentin që ti ke vendosur ajo është momenti më, më kryosor i jetës të ndë. Tani e të tje është vetëm që është që kohë dhe që është që përkushtimi. Ti nuk duhet që të largohesh nga këto mësime, nuk duhet të largohesh nga mësime të cilat do të regulojnë dhe do të mrekullojnë jetën të ndë. Investor në vete, investor në kohën të ndë, për veten tënde, sepse çdo libër që do të lexosh ti do të qesh veten tënde, do, do të qesh shumë përgjigje në to. Në çdo audio që do të dëgjosh, gjithashtu do të gjesh shumë përgjigje në të. Edhe e, ajo që është më kyçe, që më ka ndihmuar mua jashtëzakonisht shumë, ka qenë investimi në vete, antarësimin në një klub Amerikan, Global Information Network, dhe vazhdoj të investoj, sepse e di se paguaj për ti qka që është shumë e fuqishme dhe që është brenda me, brenda vetësime, brenda me, dhe kjo si e gjithmonë ka më të lashta. Investimi në veten si e më të lashta. Mund të antarësoj në Global Information Network, në gjose e din, gjuhën angleze, dhe mund të antarësoj gjithashtu në klubin I Am Power të cilin e kam kryuar për ju dhe kam vendosur sistem të mrekullu e shumë ndryshimi dhe zhvillimi personal. Të dua shumë dhe është presoj në komentet e arshme tua dhe në pëtjet e arshme tua do të jetë ajlurësimi ytë brenda. Sepse asgjën në bot nuk, do, nuk ndoth rastësisht, në ti nuk e gjetur rastësisht dhe nuk e lezuar rastësisht libra për uh, mendimin pozitiv, nuk e gjetur rastësisht videot e mija në Youtube, asgjën nuk ndoth rastësisht dhe këtë video tani që e bëjt për ty, ti e ke kryuar, sepse ti e ke kërkuar dhe unë jam vetëm ajë lajmëtari, <laughs> lajmëtarja që, të rikujton ty se cila është fuqia yte, se cili është uh, qëllimi yt në jetë, se ti me të vërtet ke vendosur dhe jeta yte asnjëherë mos do të jetë e njëjtë. Shihemi në sukses.